masës së arrestit për të. Klot, përshëndetje, pse ky vendim? Përshëndetje Klevi, në fakt gjykata e posaçme vendosi të rrëzoj kërkesën e bërë nga ish kryeministri Sali Berisha për revokimin e masës së sigurisë. Revokimi masës së sigurisë nënkupton si pas avokatëve dhe ligjit që ndaj zotit Berisha nuk do duhet të ishte caktuar asnjëherë masë sigurie, përderisa sikurse pretendojnë avokatët, nuk ka patur shkaqe apo rrethana që ndaj zotit Berisha të caktohej kjo masë. Megjithatë, gjykata pasi e shqyrtoi kërkesën e avokatëve, por po ashtu dëgjoi edhe pretendimet e prokurorisë së posaçme, e cila sipas ligjit është e detyruar që çdo 2 muaj të paraqesë informacion në lidhje me ecurinë e hetimeve, vendosi të mos e pranoj këtë kërkesë të ish kryeministrit, çka do të thotë se zoti Berisha do të vijojë të qëndrojë nën masën e sigurisë arrest në shtëpi me mbikëqyrje policore. Kjo masë sigurie është caktuar që në datën 30 dhjetor 2023 dhe të gjitha përpjekjet e zotit Berisha deri në këto momente për zbutjen e kësaj mase dhe revokimin e kësaj mase kanë rezultuar të pasuksesshme. Për këtë arsye, avokati i tij Genci Gjokutaj në çdo dalje publike përpara gjykatës së posaçme ka deklaruar se këto vendime janë politike, sipas tij me qëllimin e vetëm që zotit Berisha t'i digjet mandati i deputetit, sepse dhe më herët gjykata i ka refuzuar zotit Berisha kërkesat për t'u shoqëruar dhe marrë pjesë në seancat plenare në kuvend. Ende nuk është zbardhur dhe arsyetuar vendimi i gjykatës, që aty mund të kuptohen edhe më qartë shkaqet sepse gjykata e ka rrëzuar këtë kërkesë, por nga ana tjetër duhet theksuar se në atë çfarë deklaroi zoti Gjokutaj, ai tha se prokuroria e posaçme në seancë gjyqësore, që sigurisht zhvillohet me dyert të mbyllura për shkak se është çështje paraprake dhe ka të bëjë me caktimin e një mase sigurie, refuzoi të jepte shpjegime duke pretenduar se nuk mund të fliste për ecurinë e këtyre hetimeve. Duhet theksuar se prokuroria e posaçme ka më shumë se 2 vite që po jeton në lidhje me procedurat e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani dhe ka person në hetim Sali Berishën dhe dhëndrin e tij Amar Maltezi. Të dy janë të dyshuar për veprat penale të korrupsionit. Ndaj zotit Maltezi rëndojnë dyshimet edhe për pastrim parash. Hetimet për këtë çështje janë duke vijuar, por edhe avokati, sikurse ju e dëgjuat, nuk dha një shpjegim apo një datë të saktë se kur prokuroria e posaçme do të finalizojë hetimet për këtë çështje dhe të vendos nëse ndaj zotit Berisha do të ngrejë ose jo akuzë zyrtare, ndërkohë që ish kryeministri vjen të qëndroj në arrest shtëpie dhe që pret tashmë që të zbardhet, sepse Klevi do të kemi parasysh që ka vendime të pafundme nga gjykata shkallës parë, nga apeli, por edhe nga gjykata e lartë, të pres zbardhjen e vendimit nga ana e gjykatës së lartë që vendosi pak ditë më parë mos pranimin e rekursit dhe t'i drejtohet më pas gjykatës kushtetuese, ndërkohë që nga ana tjetër vijon me paraqitjen e provave të reja sipas tij me qëllimin e vetëm për të rrëzuar dyshimet e ngritura deri më tani, siç është edhe paraqitja e një akti ekspertimi, ku sipas avokatëve përmes atij akti ekspertimi rrëzohen pretendimet e SPAK dhe provohet se zoti Berisha nuk e ka konsumuar veprën penale të korrupsionit, ndërkohë që nga ana tjetër SPAK pretendon se zoti Berisha është i dyshuar për korrupsion dhe është duke vijuar hetimet. Është një çështje që ditë pas dite do të ketë vendime, apelime, rekurse, por edhe dërgim të çështjes në gjykatën kushtetuese. Në fund të fjalës së tij e pyeta zotin Gjokutaj edhe në lidhje me një vendim të gjykatës së lartë ditën e sotme që vendosi të detyrojë SPAK për të regjistruar kallëzimin penal të paraqitur nga Raimonda Nika, Eveja e Alex Nikës, i vrarë në bulevardin dëshmorët e kombit në sheshin përpara kryeministrisë gjatë demonstratës së dhunshme të 21 janari 2011 dhe pyetja kishte të bënte me faktin se a e rëndon kjo pozitën procedurale dhe ligjore të zotit Berisha, përsa kohë ai është njëri nga ish zyrtarët e lartë të kallëzuar nga familja Nika. Dhe sikurse ju e dëgjuat, zoti Gjokutaj tha që familja të ndjerit ka të gjithë të drejtën e tij ligjore, njerëzore, por edhe morale ta kërkojë drejtësinë, por nga ana tjetër tha se më herët po prokuroria e posaçme ka vendosur të pushojë një kallëzim penal të bërë nga ministri i drejtësisë dhe është e njëjta gjykatë sipas tij, pra godina të ndryshme, por mendësia e njëjtë, duke nënkuptuar sipas tij se të gjitha këto vendime ndaj zotit Berisha po merren në ndikim politik. Ky është qëndrimi i avokatit, por nga ana tjetër institucionet pretendojnë se kanë prova për të ngritur dyshimet arsyeshme për zotin Berisha e për ta mbajtur atë nën masën e sigurisë të arrest në shtëpi. Po Klevi? Është, faleminderit Klodi për gjitha sqarimet që na dha. Faleminderit juve.